Kryetaria e Bashkisë Shkodër Voltan Ademi ka reaguar për herë të parë për procedimin e gjendjes të lirë pas protestës për bllokimin e rrugës në Milot. Për Ademin në shtit turpshëm një procedim i tillë. Ai u thosë askush nuk mund të ndalojë lirinë e shprehjes dhe se të gjithë kanë qenë të lajmëruar për protestën opozitës. Komunizmi ka marrë fund një herë mirë, edhe pse bitë tyre janë akoma sot, theksoi Ademi. Është e turpshme. Unë do të them që faleminderit Zotit që jetojmë, besoj, të paktën për këtë duhet besoj në një vend demokratik. Në qoftë se të gjithë ata nuk kanë qenë të paralajmëruar nga të gjithë mediat, nga të gjithë ju. Besoj ju të gjithë e keni dhënë lajmin, është e vërtetë? Ju e keni dhënë lajmin që do të kishte një protestë të qytetarëve të Shqipërisë për të drejtat e tyre? Besoj që më paralajmëruese se kaq nuk ka. Që do të thotë, të gjithë qytetarët më përpara kanë lajmëruar një protestë të tillë. Pra, legitimiteti në këtë moment është një drejtë e qytetarëve për të protestuar. Unë besoj jam një qytetar nga si të gjithë qytetarët e tjerë. Jam atje e para si Voltan Ademi, por e dyta edhe si përfaqësuese e të gjithë qytetarëve të Shkodrës. Pse jo? Kam qenë edhe deputete e qarkut të Shkodrës dhe mendoj që kur ka dhe kur mendoj që është një drejtë për të protestuar për diçka që është e padrejtë dhe në kurrizë të popullit, është minimumi i asaj çfarë mund të bëj për të dalë atje dhe për të protestuar dhe për të thënë vërtetën. Taksat e shqiptarëve janë rritur në mënyrë të konsiderueshme. Taksa e ndërtesës për të gjithë popullsinë e qytetit të Shkodrës dhe popullsinë të gjithë Shqipërisë është disa herë fishuar. Taksa të VSH-ja për biznesin është rritur, për biznesin e vogël që dëmton shumë dhe liria fiskale është e cunguar. Nga ana tjetër, kriminaliteti dhe investimet qoftë huaja apo vence, janë problemi tjetër që Shqipëria ka. Kuptohet informaliteti që në qarkullimin e paras të krimit që i imponohet shtetit është një faktor tjetër dhe kuptohet blokimi edhe funksionimit të shtetit për shkak të mos funksionimit të shtetit është një ndër probleme që dikton jo vetëm pushtetin vendor, këtë që menaxhojmë, por kontributin e njerëzve për të ndërtuar vendin e vetë. Dhe kjo është prapë një problematik tjetër ligjore që ne, që është ligjore, është teknike, është me ta marrë frymën, themin në Shkodër, që ne e vemre, nuk ka, dhe me thanë, donë të qori sy me pa. Se këshu i du të mi thanë, dhe me thanë. Nuk besoj se ka më të vërtet se kaqë. Dhe në qofë se dikush pretendon që të në mjë dhe gojën, unë menoj që ka kaluar ajo ko, komunizmi prej kosh, besoj duhet jetë një historie harrume, pavarësisht se bitë tyre janë akoma në pushtet. Ndër të tjera, kryetari Ademi bëri me dije se do të bashkohet për sëri të tilla protestave, nëse do të ketë në vazhdim.